Feneri në majë të kodrës. Në një qytet bregdetar, mbi një kodër të lartë, ndodhej një fener i vjetër. Të gjithë thoshin se nuk punonte më, por askush nuk kishte guxim ta prishte. Legjenda thoshte se ai ndizet vetëm kur dikush e kërkon dritën me zemër të pastër. Një djalosh i vogël me emrin Dritan, që kishte frikë nga errësira, ngjitej çdo mbrëmje në kodër dhe ulej pranë fenerit. Nuk fliste, vetëm shikonte detin dhe ëndërronte të bëhej kapiten. Një natë, kur era frynte fort dhe valët përplaseshin me shkëmbin, ai tha me zë të ulët. Do të bëhem kapiten, por më duhet pak dritë. Në atë moment, feneri u ndez. Një dritë e ngrohtë dhe e bardhë ndriçoi detin dhe gjithë qytetin poshtë. Që nga ajo natë, feneri ndizet sa herë dikush ngjitet lart dhe kërkon shpresë, besim apo guxim. E quanin drita e ëndrrës. Dritani u rrit dhe u bë kapiten, por kurrë nuk harroi se si filloi gjithçka me një fener që dëgjoi një zemër të pastër.